Tashmë, ajo që në fakt nuk do donim kur të ndodhë dhe ka ndodhur në orët e parë të mëngjesit, Rusia ka sulmuar Ukrainën, flitet për 8 vrarë, 15 të plagosur e shumë personat të tjerë mund të cilësohen si të zhdukur. Presidenti Zelenski ka mbajtur një komunikim për qytetarët e Ukrainës duke u munduar që t'i qetësojë ata, por megjithatë duket se në fakt janë orët e para të një konflikti lufte. Ju si e shikoni këtë panoramë në këto orë të para të kësaj ngjarje? Në lidhje me zhvillimet që janë duke ndodhur në ditën e zi, pra ku bën pjesë edhe Rusia dhe Ukraina, pra këto lënd nisë në të tohet që Vladimir Putin është duke përdorur një taktikë, të dhe është që përmes njohës të dy republikën vendas të Ukrainës, si hap të parë, dhe pastaj gradualisht do mund të avancoj përmes forca vështarake të ndërhyjë sa më fat territor deri në kryqëzimet në Kiev. Pra Vladimir Putin është duke përdorur këtë kartë si rezultati asaj që e ka potencuar edhe vetë marrëveshja e Minskit nuk është më aktive, nuk është më valide dhe çdo kush i cili mbështet dhe përkrah Ukrainën drejt rrugës së saj në NATO, në BE, do të pozicionohet dhe do të patakohet nga forca që ashtu si që është ideja, që në ka shpje për herë të parë, ka shenë korekt, në 2017, ku Vladimir Putin në dhe tira në një konferencë, po të nësonë që zdo shtetar rus, duhet të jetë në një shtetë të vetme. Pra, kjo ishte një mesaj në 2017, që Rusia do të tentoj që të krijoj apo të rikthej në realitet, ishë bërësësër, pra të kemi një bashkim sovjetik të ri, apo një një bashkim sovjetik. Pra, kjo është kjo rezultat që ndryshimet kjo strategike dhe geopolitike që janë duke ndodhur atje, do atakojnë edhe Evropën, edhe Ballkanin për një moment dhe një moment. Po, zoti Shala, duket se në fakt le themi i gjithë Ballkani perëndimor për gjithashtu edhe shtetet rëndësishme, e gjithë bota është kthyer me qëndrimet e tyre kundër këtij reagimi të presidentit Putin, pra sulmit ndaj Ukrainës. Në javët që lam pas, në fakt është tentuar disa herë që kjo zgjidhje, ky tension të përfundoj në përmjet dialogut politik, pra diplomacis, po me sa duket nuk është arritur diçka e til. Ta shmë, çfarë mund të prodhoj diplomacia botërore kur jemi përballë faktit të kryer? Mendoj që diplomacia dhe më shenë të kipë përdëntuar vetë e takim të gjitha mbrojtës të NATO-s, një kërkus kemi një aktit dështuar edhe të tre projekte të Shqipërisë, që ishte është qeveria gjermane, qeveria franceze, dhe qeveria angliste të dhe kanë dërguar këtë mesazhe të tyre të rritura edhe Vladimir Putin që kjo agresion të ndalë dhe të rikthehet do të në tavolinë e bisedimeve, por siç po shihet Vladimir Putin vetë ka ndonë në mendjen e tij që ky proces, ky pushtim i Ukrainës të vazhdoj dhe në kryeqendër dhe këtë mund të prodhoj de fakt dhe paraqes bota përëndimore aliatët e NATO-s kanë dështuar për mes presionit të tyre diplomatik, për mes presionit të tyre edhe për mes sankcionit ekonomike, sepse në fund të fundit të pësia nuk është të vimorë shumë për blasë të sankcionit, sepse që së djetë Evropa është të borë nga energji, nga energjiet të të në prodhonë, dhe më në Rusi për mes gazit, pra kjo në vetë vetën kërëthën shumë pyjtë dhe që do reflektuar për mes të sankcionit të reflektuar edhe tregu ndërkombëtar, qoftë e ati elektroenergetik, qoftë e atyre gazra, qoftë e zhvillimet dhe tjera, pra një këtë duhet që kemi shumë kujdes, dhe bashkësia ndërkombëtar duke analizuar këtë punë me, të themi, me shumë sensitivitet të tjetë, sepse në qoftë se do të lihet Ukraina në mëshirën e Vladimir Putin, Ukraina do të pushtohet që është duke pushtuar, por në qoftë të reagon, që të reagon, sepse po shumë qështë të të tjenë duke analizuar dhe të analizuar në ditët dhe mbojt një vëmë, sepse pushtimi Ukrajinës nuk do të jetë pushtim i sistemit klasik, po do të jetë një luftë që do të zgjatë në mujtë të tërë. Po, zoti Shala, shkërcënuar në fakt me sankcionen ndaj Rusisë, sot janë ndërmarrë disa prej tyre, në fakt pritet që ndërmerren të tjera, por duket se reagimi i presidentit Rus Vladimir Putin ka qenë, le themi, linear, pra mos përfillës. Ndërkohë, ne, le themi, pjesa tjetër e botës ndërmarrim sanksione për të bllokuar Rusinë, e ndërkohë po ta shikojmë në planin ekonomik, Rusia ka shumë për t'i dhënë botës. Mendoni edhe ju si shumë ekspertë
të tjerë se në fakt ky sulm, kjo luftë në fakt do donin që të mos ishte e tillë, por nëse agravohet do të krijonte një krizë botërore ekonomike, por gjithashtu edhe politike. Unë mendoj që përveç faktin që 80% e gazit të cënë e furnizohet apo e shfryzohet shteti Gjerman, që është një superfuqi ekonomike politike në Evropë, do të ketë ndryshime edhe ato sepse gazit të cënë do e shet më pastaj për mes rrugët e gazit, do mund do tjetë një shmim maramen si lartë, pa do të atakon në aspektin ekonomik, pra një ndërhyre apo një sankcionimi që të është duke i borë apo do të vazhdo që bëhet Rusisë. Pra, unë mendoj që duhet të kërkohet një konferencë ndërkombëtare, duhet të kërkohet domosdoshmë që shtetet e gjashtë duhet të ulen dhe një kushtet ftohet. Edhe shteti Rusisë edhe Ukraina dhe ato gjetet një modalitet dhe një mundësi se si të dilin nga kjo situatë. Por mos harojmë një gjë, Ukraina është shumë jetike për ekzistencën dhe mbijetesën e Vladimir Putinit në kryet të qeverisë së tij. Pra, këtë jemi duke harruar sepse Vladimir Putin që nga 2014 e ka analizu, e ka studiu, e ka përpunu përmes strukturat të tij të sigurisë një projekt të tij të cilin është duke zhvilluar. Pra, ne nuk e dimi se si është në detaj projekti, po si shpërshifet, pushtimi i Ukrainës ka filluar dhe le të shpresojmë që nuk do të mbrit deri në Kiev, po gjasat janë shumë reale, shumë optimale që pushtimi i Kievit do të jetë vetëm çështje ditës kur do të bëhet pushtimi dhe më pastaj do të krijojnë një efekt domino, sepse situata Ukrainës, kemi shumë situata të pazgjedhura në tërë botën, pra njëkohësisht një situata Ukrainës është duke kriju një narracion nga vetë Vladimir Putin përmes edhe Aleksandra Vučićit, që edhe Kosova, edhe raportet e Ballkanit janë të tilla, pra vetëm hapësirë që përmes Ukrainës ti për mundësia që përmes teorisë së Lavrovit të cilën duke përdorur bukurmi apo duke kopjuar edhe Aleksandr Vučićit që këtë konflikt ta bartë në forma apo modalitetet e ndryshme edhe në Ballkanin Perëndimor. Po, zot Dishala, ndërkohë ju mendoni se ky sulm është për të përfituar territor nga ana e Rusisë apo le të themi për të eliminuar politikisht presidentin e Ukrainës zotin Zelenski, i cili në fakt për të disatën herë është deklaruar kundër presidentit të Rusisë Putin? Pushtimi i Ukrainës është si rezultat i asaj që qeveria ukrainase e ka shprehur mendimin e saj që do të jetë kandidate potenciale antarësimit apo zgjerimit të NATO-s dhe Ukraina të jetë pjesë përbërëse saj. Pra, kjo është një konfrontim apo një shpadë e luftë në njërë indirekte shtetit Rusis, ku më pastaj ka qenë logjikshme që Vladimir Putin të reagoj, sepse, si shdjetë, Putin e ka shprehur disa herë edhe atë që NATO-ja nuk po të drejtë të zgjerohet në shtetet ish-BRSS, ndërsa fakt ka qenë që qoftë edhe vendet e Litanisë, qoftë edhe vendet e qendrës si Polonia, vendet e tjera, kanë janë antarësu, pra, si Rumania, Bullgaria, janë antarësu pjesë përbërëse e NATO-s, pra, kja ka pu do mund që Rusia të sheket si një kërstim të drejtë për drejtë, sepse nuk dëshiron që NATO-ja të ketë zgjerim drejtë Rusisë, sepse kështu do të humbte edhe influencën politike edhe influencën ekonomike, pra në këtë aspekt shifet bukur që Rusia e ka në plan të parë interesin e saj të pushtimit, sepse nuk është më rëndësi për Vladimir Putin se kush ka qenë apo kush është në krye në qeveri, sepse kemi patur para 2014 një qeveri pro-ruse e cëta më pasaj është tërhikur edhe ka kërkuar azil në Rusi, tërse ka orë forës përëndimora dhe që nga atë ka fillu dhe mëmë këtë krizë e Ukrajinës e cëta de facto do e atakoj dhe do të përhapët të në vendet e tjera, në qoftë të se diplomacia ndërkombëtare nuk do merë masë adekuate drejtuar këtij ndryshimi që është duke ndodhur. Po, zoti Shale, të falenderoj për këtë intervistë në Euronews Albania.